Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 10 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Kuvendi i Kosovës do të mblidhet sërish sot, ndërsa në rendite është votimi i disa projektligjeve, rezolutave dhe shqyrtimi i shumë raporteve të mbetura nga seancat e kaluara si pasoj mungesës së kuorumit. Ndër të tjera pritet të hidhen në votim projektligji për mbrojtjen e vlerave të luftës së UÇK-s, votimi i propozim rezolutës nga raportimi në Kosovë dhe disa propozim rezoluta të tjera nga seancat e kaluara. Mbahet sot ceremonia e shënimit të ditës së forcës në ambientet e kazermës Adem Jashari në Prishtinë. Për shkak të pandemisë COVID-19, këtë vit mënyra e shënimit të kësaj dite nuk është e karakterit të hapur. Zyrtarët e FSK-s thanë se kjo ditë është shtytje e madhe që të ecet përpara. Shënimi i ditës të madhe të hecim të fërës tradicionalisht që shënon për vjetorin e saj, ditlindjen, po themi ditlindjen e saj, që përkon me festa shumë të rëndësishme, me data shumë të rëndësishme të kombit tonë shqiptar, me 28 nëntorin, me ditlindjen e komandantit legendar Adem Jashari, daljen e parë publike të ushtrisë lirimtare të Kosovës, dhe me këtë datë përkon edhe dita jonë, dita e Forcës Sigurisë Kosovës. E Forcës Sigurisë Kosovës e ka një zinxhir mirë të organizuar komandus, si zinxhirit komandus të nën oficerve, por edhe ati të oficerve. Se cilit pjestar të Forcës Sigurisë Kosovës i krijohen mundësit dhe para kushtet që ajtë të tregoj vetën dhe me rezultatet e tia të arri deri këtu. Ne si vjetë e përmendë Ylli Dalladakun kemi edhe Arilena Shalen, dy kadet të cilet kanë përfunduar studimet më të larta, po them Akademinë Ushtarake më prestigjioze në West Point. Gjatë këti viti, Forca e Sigurisë Kosovës ka realizuar dhe është duke realizuar testime për kampanjat regrutimit për kadetet, për ushtarë. Na kemi fatin që Forca e Sigurisë Kosovës është ngritur bashkarisht me partnerët tanë strategjik, duke përmendur me theks dhe veçant Shtetet e Bashkuarat Amerikës, po edhe partnerët tjerë. Vazhdojmë me lajmet të tjera. Avokati i njohur Muhamet Shala ka ndruar jetë mbrëm si pasoj COVID-19. Lajmi për vdekjen e tij është bërë i ditur nga familjarët për mes rrjetë. Po është shtatzën COVID-19. Situata pandemike në vendin tonë po vazhdon të bëhet më alarmante. Vetëm në 24 orët e fundit, 15 persona kanë humbur betejën me COVID-19 dhe 775 raste kanë rezultuar pozitive. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike ka bërë të ditur se 4 nga viktimat janë nga Prizreni, nga 2 raste të vdekjes janë shënuar në Prishtinë dhe Pej, si dhe nga një rast i vdekjes është konfirmuar në komunat Ferizaj, Gjilan, Klin, Suarek, Vushtri, Gjakov e Podujev. Numri i të vdekurve që nga fillimi pandemis ka arritur në 963, i të infektuarve në 37.028 raste dhe të i shëruarve në 22.690. Ndërkohë të dielën pritet të mbahen zgjedhjet e arzakonshme në komunën e Podujevës dhe asaj të Mitrovicës Veriore. Për këtë rast, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka kërkuar zgjatjen e orarit të lëvizjes në këto dy komuna, po ashtu KQZ e sheh të nevojshme zgjatjen e orarit edhe për vëzhguesit e këtyre zgjedhjeve. Mirpo, ministri i Shëndetësisë Armand Zemaj ka thënë se masat kundër COVID-19 do të vazhdojnë të mbesin në fuqi edhe në ditën e këtyre zgjedhjeve. Dhoma e specializuar e gjykatës kushtetuese ka hedhur poshtë një ditë më parë amendamentet e propozuara nga ish-presidenti Hashim Thaçi për zgjatjen e mandatit të tyre. Mandati i dhomave të specializuara dhe i zyrës së prokurorit të specializuar ka vazhduar dhe do të vazhdojë deri sa Këshilli i Bashkimit Evropian të njoftojë për përfundimin e mandatit të tyre, thuhet në njoftim. Ndërkohë, Ekaterina Trendifilova është riemruar kryetare e dhomave të specializuara të Kosovës edhe për 4 vitet e ardhshme.
Prokurori Cezar Mjalçuk, për të cilën RTK raportoi javën e kaluar se është emëruar prokuror në gjykatën speciale, kishte vepruar edhe si pjesë e uleksit në Kosovë. Për një kohë ka qenë edhe shef për sundimin e ligjit në zyrën e Bashkimit Evropian në Kosovë. Në vitin 2012, Mjalçuk kishte nisur hetimet për masakrën e Krushës së vogël, por nga të cilat prej 56 serbëve të dyshuar, vetëm një u arrestua e për të tjerët nuk pati as akt akuza. Eulex fajin për këtë u ka lënë ligjeve e procedurave të Kosovës. Pas raportimit të RTK se ish gjyqtari asamblejës së gjyqtarëve të Uleksit Malcolm Simons është i gatshëm të raportoj në kuvendin e Kosovës për një mori shkeljesh që pretendon se ka ndodhur në misionin e Uleks rreth dënimeve të ish luftëtarve të UÇK-s, ka reaguar e Uleks, ku akuzon Simonsin për munges bashkëpunimi me këtë institucion. Tutje në reagimin e Uleksit, thuhet se Simons ka refuzuar të bashkëpunoj me një ekip hetimor të Gjykatës Evropiane të Drejtësisë, ndërsa në reagim flet edhe për disa raste të cilat pretendojnë që Malcolm Simons i ka humbur. Vendimi i ministrës së jashtme Meliza Radinaj Stubla për të mos e lejuar presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić që ta vizitoj Kosovën kanë gjallur reagime të shumta. Emisari Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak i ka shkruar letër kryeministrit Hoti në shenjë proteste për këtë vendim të palës kosovare, derisa ka paralajmëruar marrjen e masave. Kreu i qeverisë ndërkaq ka shprehur gatishmërinë e Kosovës për respektimin e marrëveshjes për lëvizjen e lirë. Ky vendim kanë gjallur reagim edhe në Bruksel. Zëdhënësi i Bashkimit Evropian Peter Stano thotë se Brukseli pret nga palët respektimin e të gjitha aranjimeve të arritura në kuadër të dialogut, përfshirë edhe ato për lirinë e lëvizjes së zyrtarëve. Vazhdojmë me lajme të tjera. Policia dje në pikën kufitare Vërmic ka konfiskuar dy çanta me substancë të dyshuar narkotike të llojit marihuan me pesh prej mbi 28 kg. Në raportin 24 orësh të policisë thuhet se një siti policor gjatë vëzhgimit ka vrejtur dy të dyshuar duke hyrë nga territori i Shqipërisë në drejtim të Kosovës, të cilët kishin nga një çantë në krah me përmasa të mëdha. Të dyshuarit pasi i kishin vrejtur policin, i kishin lëshuar çantën në tokë dhe kanë ikur në drejtim të Shqipërisë. Të nderuar shikues, ishte kjo e tëra që kemi përgatitur për këtë edicion të lajmeve. Ne takohemi sërish në orën 11. Mirupafshim.